Rikthyem në studio dhe ndoqëm Enkelidën dhe Jusniun me këngën Amoj Zemër. Enkelida, ka ndonjë këngë që e veçon nga gjithë muzikët e tjerë në repertorin tëndë, që e ke më të preferuar? Nuk mund të them që mund të ndaj ndonjërën për i tyre. Sepse paga shumë janë pjesë e karierës time, e repertorit, e krijimtarisë time. Por që nëse do të pyesim të gjithë të tjerë, të gjithë do të veçojnë mallin për Çamërinë, sepse ajo ka qenë që kanë ngritur atë siparin e këngëve të tjera që do të vinin më pas, domethënë krijimtarisë këngëve të reja Çamës, sepse sigurisht janë edhe pjesa tjetër, ato që janë përcjell brez pas brezi nga gjyshërit, nga gjyshet tona, që ne i sjellim përpunuar ajër pas ere si Tuman Kuqe, Osman Taka, Barbaros Vasiliko e tjera e tjera. Me qenë se përmendej gjyshin, ka ndonjë histori që do të veçoje që ju ka treguar gjyshi për Çamërinë apo për Sprënguljen apo gjithë situatën atë kohë? Janë të shumta, sepse faktikisht populli Çam ka qenë, krahina e Çamërisë ka qenë një nga krahinat që ka qenë më të përvuajtura, më të persekutuara, dhe derisa u arrit në atë gjendje sa u boshatis dhe të gjithë u larguam. Atje kanë ngelur shumë pak, kanë ngelur vetëm shqiptarët që kanë qenë të besimit të ortodox. Pjesa tjetër pastaj janë shpërngulur, kanë ardhur një pjesë në Shqipëri, një pjesë në Turqi, në Amerikë e vende të tjera. Historit janë të shumta, janë munduar nëpërmjet mundësive që kanë pasur të na tregojnë vendin ku janë ndodhur tokat e tyre, shtëpia e tyre, fshati, me kë rrethohej. Paka shumë na kanë bërë një hartë të vendit ku jetonin, me tregimin e tyre na kanë treguar të gjitha dhënat që kanë pasur për vendin ku nga vinin. Dishe deri vonë nuk e ke vizituar Çamërinë, ka qenë një ëndër e juaja që të shkonit atje. Tani keni shkuar, i keni parë gjithë këto shtëpit që plani për të vajtur në Çamëri ka qenë për një koncert që ne do të bënim, por që të dyja herët që ne kemi dashur të shkojmë si artist dhe me koncert special na ka dështuar. Ka vajtur deri në një farë vendi dhe pasaj është për arsye nga më të ndryshmet, sigurisht që dhe politike, është anulluar. Por që ne kemi arritur të shkojmë në disa koncerte, në Athinë, në Selanik, edhe në Ishull kemi vajtur. Kemi vajtur me koncerte tjera që janë mbrëmje të organizuara, po jo koncertet mirë fillta si do të donim ne që të shkonim. Si u kanë pritur, ka patur njërës? Jashtëzakonisht mirë. Është muzikë që e ndjen afër çdo shqiptari i Çamërisë, kështu që është vërtet. Po e ndjen edhe shqiptarët e Gjegërisë, jo vetëm. Po edhe unë që jam nga Veriu me origjinë trojane, kur këndohen këngët çame. Por Enkelida i ka bërë, sepse unë e kam ndjekur Enkelidën, ndoshta një vit ose dy vjet mbas Enkelidës kanë filluar të jetojnë në Kosovë dhe e kam ndjekur prej fillimit. Enkelida i ka dhënë një johon shumë të madhe këngës çame. Dhe ka investuar shumë edhe në këngën çame edhe në Kosovë. Dhe më thonë, sepse kosovarët janë me dëvërtet shumë patriotë. Dhe ata nuk luftojnë vetëm për Kosovën, për Shqiprin, për Çamërinë, ata gjithmonë e ngrejnë zërin. Por Enkelida i ka dhënë më shumë shtytje dhe i ka bërë pak se ne kemi qef pak ato këngët patriotike ose... Sigurisht. E shef të dhe të futbolit për shembol që tifozët e Kosovës i kanë dhënë komtarës Shqipëris. Ja, zakonisht shumë. Në më thënë, komtarja e Shqipëris më thënë që ka marrë leksione shumë të mira nga kuqezit e Kosovës. Ka diskutim, janë edhe shumë të talentuar, nuk e di pse janë ka ishtë talentuar sportistët kosovar, por ka një dalim gëgjat madhë. Edhe tek neve, por ato janë më bëmë për shtypje shumë. Pikrisht pse hanë flinja, sigurisht. Blumë me duhet jetë. Por Enkelida, kur jemi te Jehona, edhe ju keni kryuar një shkollë të dizajnit në Kosovë, më folë pak edhe për Jehonën që i ke bëtë dizajnit. Në fakt, unë kur shkolla vjetësh, fillova si dizajnere të punoj, ishte një kërkes shumë e madhe e rinis, më thonë më pyesin ku i ke mbaruar shkollën, a mundem të bëj praktikën, e pashë që ka një kërkes, edhe vendosa që të kontaktoj me shkollën që kisha mbaruar në Milano, të më ndimoni nga ana e teknikës, e normalisht i duhet kesh një bazë dhe duhet marrësh leje, sepse nuk mund të përdorësh pa marrë leje. Dhe e fillova me idenë për të mbajtur një shkollë dy vjeçare, po pastaj me kalimin e kohës edhe munges të ligjeve, kalova në bachelor, tashti jemi bachelor dhe master, jo vetëm design të modës, po edhe në design komunikimi dhe interiorit. Në qëfar biti e hapët në shkolla? Në 2005 është registruar për e të parë shkolla, po, dhe më të në 18 vjetë,
18 generata që kanë që po regjistrojnë 18-ta. Është goxha e suksesshme. Dhe ka një dhe, rritje, mesa kam lexuar. Është jashtëzakonisht shumë e suksesshme. Mund të them që 90% e dizajnerëve në Kosovë janë produkti jon. Krenari e madhe për krenari, sepse neve kemi emra që tash më punojnë jashtë Kosovës. Me thamë botërore. Valdrin Sahiti është një nga ish studentët e parë, generatës parë, dhe unë është krenaria e shkollës. Drenusha Xhara, Fjolla Nila, më thënë emrat më të mirë të dizajnerve në Kosovë janë për Akademisë Evolucion. Normalisht që donë një punë shumë të madhe dhe fillimet gjithmonë janë punon, por keq çfarë t'i japësh. Mirë po duke kaluar koha, ti fillon të izaurohesh, kështu që duhet mbushësh gjatë gjithë kohës. Po si e ndan kohën mes shkollës edhe ateljes? Edhe ateljes. Se ke edhe një atelje. E kam edhe një shkollë tjetër profesionale, domethënë i kam tre shkolla në tre punë në të njëjtën kohë. U mësova, kam krijuar hierarkin, kam krijuar një staf të mirë. Ke deleguar. Po, kështu që tash ti unë vetëm shkoj, flas, mbi këqyr, por nuk jam ajo që, dhe më thonë, i drejtojnë 100%, sepse janë drejtorët edhe menagerët e tjerë. Por do, gjithmonë do në shumë, shumë punë. Të të pyes edhe diçka, vullneti në nxënësve nga 2005-a deri tani, ka ndryshuar, ka evoluar, janë bërë më përtac, çfarë ka ndodhur me nxënësit? Faktikisht rrjetet sociale kanë ndikuar në të gjithë brezat, domethënë jo në të gjithë rinin, jo vetëm te studentët tan. Një problem është sepse më përpara inspirimi ka qenë më i pastër. Ne vetë themi, ne kemi një shprehje në dizajn i them blue sky, domethënë ti e merr inspirimin nga qielli blu. Pa kopje, pa. Ndërsa tani duke par fillon edhe ndikon në trurin tënd, dhe ti padashi fillon edhe bësh kopje pa e ditur që e bër kopje. Picasso thoshte që të kopjosh është art në vete, kështu që dhe kjo. Por ne themi gjithmonë më mirë një original i shëmtuar sesa një kopje e bukur. Po, e bukur. Po mirë, arti i komunikimit. Ku dallon në Kosovë edhe me studenta, me kolegë, edhe ju jeni zyrtare e lartë në bashkinë e Gjilanit, apo? Pa. Ku është një dallim, sepse unë e shoh ta zëm që atje ka ma qetësi, ka ma butësi, edhe në debatë, në televizione, njerëzit, do thotë, kur fletë dikush dëgjojnë. Edhe unë mendoj që janë më të butë. Ku dallojmë këtu? Ndërsa unë mendoj që kanë kohët e fundit kanë filluar të forcohen edhe ata nga pak. Dalin nga guaska. Nga shumë. Apo ndodh nga që unë nuk kam dëshirë të ndjek debate shumë edhe më duket sikur janë forcuar edhe ata nga pak. Jo, ata e prap ka dalim. Ka dalim shumë të madh. Jo, mua më duket që politika e Kosovës janë më të butë dhe kur pranohet humbja më kollaj se që pranohet në Shqipëri. Ne nuk e pranojmë kur. Unë mendoj që janë më thelbësor. E marrin çështjen dhe studiojnë më mirë. Nuk janë improvizues. Janë edhe më zyrtar, mendoj. Nuk janë improvizues të çastit për të bërë për të marrë sa më shumë lajka dhe për të bërë. Domethënë duan që mesazhin ta japin ashtu siç duhet. Dhe jo nëpërmjet të bërtiturave apo të zënkave në studio apo diçka tjetër, sepse kjo më ka ndodhur disa herë që kam qenë, unë kam qenë edhe në me politikë nuk jam marrë, por në emisionet të ndryshme për qështje sociale apo diçka tjetër. Dhe kam parë që të dëgjojnë deri në fund dhe të respektojnë fjalën deri në fund, japin mendimin e tyre, por debatin nuk eskalon. Dhe më thonë, se cili ka mendimin e vetë dhe vazhdonë. Ndërsa në Shqipëri është bërë një lloj debati për plasu sa më shumë, sepse bën lajka, ndjek... është më i zhurmshëm debati këtu, në krahasim me debatet që bëhet. Po, në secilën prej lëmive, nuk mund themi në njërën ose në tjetrën. Pasi për anën thelbësore, për anën e përmbajtjes, për anën e prurjeve është tjetër muhabet. Thjesht po flasim që debati në Shqipëri gjithmonë është më i zhurmshëm në krahasim me ato që bëhet në Kosovë. Janë më të kornizuar në fakt në Kosovë dhe unë e has shpesh këtë kur shoh politikanët e Kosovës, janë më të butë, më të kornizuar, po, një pyetje për fund. Ja shkon anë sa të urtë jemi bërë. Kemi qenë këtu. Më fal, un kam qenë urtë gjithmonë, do të them. Pyetjen e fundit të pastaj do e mbyllim me një këngë bashkë në ti. Po pyetja ime e fundit, në qenë se keni qenë në për shumë studio televizive, si musafire e ndini vetën shumë të sikletosur, kur është një smundje të pjesa dërmuse e moderatorve,
që ata dolin më të mençur se musafert, flasin më shumë se musafert. Ashtë punë me siklet? Unë si avë kam lënë asë njëherë dalë më të zgjuar se sa unë. I jam revanshuar, në kuptimin e mirë, dhe më thëmë. Jo sepse ai nuk është më zgjuar, sepse unë nuk jam garë se kush është më zgjuar. Por në qofë se ti e ke thirur një mysafir, normalisht që duhet me vendos vete në të njëjtin nivel, por t'i dhënë mundësi mysafirit që t'i japim shumë, sepse ke thirë mysafirin, jo për treguar veten. Ne dim që ju jeni të zgjuar, po tashti na keni dhënë rastin neve. Në momentin që e kam parë që moderatori është munduar... Se dhe që jemi të zgjuar, po... Po, ja ku të kotë në nabo qefin, po, okej. Okay. Po, në momentin që e kam parë që moderatori ka dashur më shumë të tregoj veten se sa neve që na ka ftuar atëre. Gazetari thuhet që nga pyetjet e thjeshta vijnë përgjigjet jashtëzakonshme. Po, por është shumë thelbësore mënyra se si një gazetari bën pyetje dhe si e drejton emisionin. Po atje nëse ai është i zgjuar, studiuar ai. Pikërisht, nëse ai është i zgjuar dhe do të nxjerrë një emision shumë të mirë, atëherë edhe pyetjet që bën apo mënyrën se si e drejton emisionin duhet jetë. Pastaj gazetari që ka thirrur mysafirët nuk është për ai është vetëm për të shtruar pyetje, nuk është për të treguar mendimet e veta, apo vetëm për të ndezur pak dhe vazhdojnë mysafirë. Ndërkohë që është thelpsore të njëhet mysafiri, nëse nuk e njeh mysafirin që ke përballë, atëherë mbaroi puna, nuk e bër asgjë. Shpeshherë mendoj që me qenë njeriu, domethënë femra, shtatë zonë, më shkon disa emisione nga bërtimat mundet edhe me abortu. Varet nga emisioni. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju. Enkelida Shatri edhe Enkelida Arifi. Shumë, shumë falënderit, respekt. Nderuar teleshikues, do rishihemi përsëri të dilën e ardhshme me musafir tjerë dhe me muzikë tjetër. Faleminderit dhe natën e mirë.